të dashur të rishikus të televizionit e shqiptarve të Amerikës për shëndetje. Filojmë këtu me monton informative, sot dhe kemi shkëputur nga një artikul nga gazetari shqiptarë Amerikan Donald Lambro, një nga kolumnistët e Washington Postit. Emigrantët të cilët ndërtuar një kolos ekonomik. Kam takuar një njëri në mes të 5 djetave kote fundit i cilin më tha se erdi në Amerikë, si një njëri shumë i ri me më pak si 25 dolar në gjepën e ti dhe bëri një jetë mjaftë të mirë për vetën e ti këtu. Si birë i shqiptarë që kanë ardhur vetëm me robat e trupit, i dua historit e tila për njerësit që vi në këtë vend të mbushur me shpresë për një të ardhme shumë të mirë dhe një vullnet dhe mundin me punë me orë të zjatura për të arritur ëndrën e tyre amerikane që Zotëri më tha se si ai ka punuar 18 orë ose më shumë në ditë, 6 ditë në javë në këmbë për dekada të tëra, gradualisht ka ngritur shkallët ekonomike, ai u martua, ngriti një familje, ruajti paratë e tij dhe bleu një shtëpi që ai me krenari i tha se tashmë e zotëronte dhe ishte zoti i saj. Në një kohë kur emigracioni është bërë një fush bete e ashpër politike, veçanërrisht përsa i përket vendosjes të pa por dhe për ata që vinë këtu në mënyrë ligjore, ne duhet kujtojmë se si erdhen prindri dhe gjyshe i tanë këtu për të bërë një jetë më të mirë për vetën e tyre dhe për ne. Gjetë këti procesi, ata ndimuan për të ndërtuar këtë vënd në ekonomin më të madhe në bifaqen e dheut. Dhe gjatë këti debati që kam parasysh historin fërmëzuse, edhe të babaj tim, thot autori, të e kalimin e mos marvesheve të mëdha kundre ti dhe mundin që bëri për të bërë një bizesmen, një pun dënës, një pronar të dhe një investitor me të ardhme me pikërish këtu në shtetë dhe bashkuar. A e migruin nga Shqipëria e varfër si një djalë shumë i ri, vetëm 12 vjeqë, në vitin 1920, i tërguar këtu nga nëna e ti, vetëm me shpresën për një jetë më të mirë, se sa jo e pas luftës e parë botërore në Evropën lindore në bante me vete, në një qanë të vogël sendet e veta, të pakta, gjatë utimit me anje dhe tren, e në bante të qepur me kujdes, mes robave të ti, qantën që e kishtë dhenë nëna e ti, kur ndërmori utimin e rezikshën. Por, si mbriti në botën e re në vitin 1923, duke filluar nga njështë, ecja hap pasapi në përmalet dhe fushat e fermave, a i bëri rrugën e ti shpesh me ndimin e njerëzve, që nëna e ti kishte regulluar për ta shoqëruar me shumë kujdes bashkë në këtë ultim nga Greqia, më pas në detin Adriatik, me një anije të vogri në Itali dhe pastaj me tren në Napoli, ku a i hipin në një anije pasajerës që shkonte për në Amerikë. A i mëse njerë më tha se si u ul në një vend të poshtëm në hambarin e Anijes, një vend i njohur si ai që shkon brapa diellit, kur burra me mjekër e kërcënonin dhe e friksonin dhe bërin shaka me robat e tij, nganjëherë edhe duke e ngacmuar. Baba e filloj të qante, dersa një grua duke kaluar e në gushëlloj dhe e mori atë në kabinën e ti. A ishte vetëm 12 vjeç, ku që ndrojë deri sa mbriti në portin e emigrantëve në Ellis Island në New York. Disi më shpesh, a i pati dhe ndimin e të huajve të tjerë. A i arriti të gjejë rrugën e ti për mes konfuzionit dhe kaosit të zyrave të migracionit dhe inspektorve mjekësorë. Pastaj a i hypi në një tren në Filsburg, Massachusetts, ku një gjagja e priti thot dhe pa i përkushtuar dhe e morja të në punë. A i me njerë e vund për të punuar si puntor kërao për të fituar të ardhurat e veta duke punuar me orë të gjata. A më në fundë, A i shkojnë në shkollë në për të mësuar dhe shkruar gjuën anglese. Më pasë një shkollë për të mësuar trektin dhe punën e berberit. Dhe i u bë në shteta si i shtetë dhe bashkuara dhe ishte i punësuar në një nga dyqanët e berberve nga Bostoni dhe i në Filadelfia duke shtuar të ardhurat e ti shkallë për shkallë sa një ditë ndëroj të hapte të dyqanin e vetë duke u bërë dhe kështu punë të nësë vetë a i ruajt i paratë të ti i kurseu, edhepse ishte i stëroluar për robat e ti, a i kishe një reputacion në mesin e migrantve të tjerë si një zotëri i mirë për shtator. A i kësa në sy dhe një emigrante e të bukur shqiptare, e cila jeton të në Worcester, në Massachusetts, dhe u martua me të. Babaj timi i pëlqenin qytetet me kolegje dhe shpesher mërë trenin, por në Wesley, në periferit të Bostonit, në qytetit bukur me klientel të madhe dhe begatë, profesionale, ku a i mendon se mund të bënd të një jetë më të mirë. Këtu a i hapi dyqanin e ti, punoj shumë nga herët në mëngjes në të herën e ore të vonat të mbrëmjes, në një ko duke mbajtur dy vënd dhe pune, duke shërbyrë si i vetë një berber në një struktur të trajnimit u shtarak gjatë luftës e ty pëtërore. Në kalimin e kohës, biznesit ti u rritë, sa kërkoj të punëson të berber të tjerë dhe e zjeroj atë një dyqan për shqitje të makinave të rojes elektrike, dhe të shërbimit të kujtesit për produktet e tjera të floktoreve. A i ruajti, kurse u në investoj parat e ti veçanërisht me një rritje të shpejt në kompaninë komerçale si Boeing. A i bleu shtëpinë e ti duke nërtuar një shtëpi të bukur koloniale dhe bashkë me në nëntime një zonë shtëpi e zesme në rriti ne tre si fëmi. Paratin dhe në nëntime të cilët kanë truar jetë në derimet më të mdhatë, shtetet e bashkuara e mbajtën premtimin e tyre si një vend i mundësive të mëdha. Historia ty e tyre për kryer për bën thelbin e Amerikës, thot ai duke treguar nga brezi në brez se si emigrant ambicioz, punëtor dhe pasardhësit e tyre ndortuan Amerikën duke bërë atë kombin më të madh që është. Besimi i prindërve tani në punën e vështirë, pranimi i tyre përsëritur pafund në vrullin dhe kucimin për të bërë t'i shka për veten, thellë dhe thellësisht, formojë dhe jetën time dhe besimit të ketika e punës në si përmarin Amerikane dhe në lërin ekonomike, thot gazetari Shqiptaro-Amerikan. Po ta shumë fishosh historin e emigrimit të babajtim me atë të djetra miliona emigrantëve që erdhe në brigjetona duke u përbalur me pengesa në duket pa ka është e qartë se t'i shka e ktheu këtë vënd në një kolos ekonomik gjatë shekullit kaluar. Ne duket se kemi humbur gjithë të tablonë, beteja në bje emigracionin, këndodhë tani me gjithë synimet dhe qëllimet për të ardhur edhe atësh ka diskutohet në Washington. Ne me siguri kemi nevoj për të kontroluar kufitan, fitan, në gjithashtu në duhet për të modernizuar një sistem kë shumica Amerikaneve e pranon që është i prishur, por një gjithashtu duhet të njojmë dhe të vlerësojmë për vlerën e emigrantve, të cilët vinë të u për të punuar, për të ndërtuar një jetë të re dhe për të bërë qytetar të vëndit tonë. Ronald Reagan i tha se njerë mori një letër nga një burit që li thoshte. Ju mund të shkoni të jetoni në Turqi, por ju kur nuk mund të bëheni Turq. Ju mund të shkoni të jetoni në Japoni, por ju kur nuk mund të bëheni Japones. Apo edhe në Gjermania po Francë, por tha i kushton nga shto cep i botës që vjen në Amerikë bëhet Amerikanë. Baba im nuk kërkoj privilegjet veçanta dhe dhurata kura i erdi në Ellis Island. Në Shqipëri kemi të gjuar së rrugët këtu ishin të shtruara me arë, njërë më tha i. Ato nuk ishin, atyrisht, por në aspektin e liris dhe të mundësive që të jep Amerika i dhanë të guptojnë ati se ato ishin më të vështet të shtruara në arë. Kështu pra shkruan Donald Lambro, kjo është një nga kolumnisët më të shquar, që botohet një kosisht edhe në disa gazeta, por kontribues për gazetën kryesore The Washington Times. Të dashur të leshikues të televizionit të shqiptarve të Amerikës, në këtu i dham fund me mëson informative për të takuar në emisionet të tjera.